Sonte jemi një pe lagje më të mlaje, më dendrat Prishtinës në kodrën e trima. Ka vendosur të flej në sesilën lagje të Prishtinës. Synon të bëhet kryetari saj më 17 tetor kur mbahen zgjedhjet komunale në Kosovë. Shpesh i dojë Prishtinës si qyteti pa lumë. E Prishtina ka pas lumë. Por kjo nuk është tëra nga parafushata zgjedhore kandidatit të Partisë Demokratike të Kosovës për kryetar të kryeqytetit Uran Ismailit. Ai ka bërë rregullimin e fontanës së lagjës dhe këndit të lojrave të fëmijëve në bregun e diellit, ndonse nuk është legjitimuar si kryetar. Ish-ministri i shëndetësisë thotë se vizioni i tij është të bashkëqeverisë me qytetarët. Ne jemi këtu sot ku kemi rregulluar një ambient i cili ka qenë mjaft i shkatruar dhe këtë kemi bërë së bashku me qytetarët, pra asnjëherë nuk e kam pa punën që do ta bëj vetëm si kryetar, po e shoh vetëm një ekip me qytetarët. Vizioni im është që ta bashkëqeverisim me qytetarët, që ata të jenë Prishtinën, komunën e Prishtinës ta kenë të hapur. Për momentin, për një kohë gjatë qeverisje, kryetarët nuk ose i kanë hapur shumë dyert për qytetarët tonë, nuk është se kanë mujtë me shku me ide qytetarët tonë. Me gjithat është i vedishëm që ka shumë punë për të bërë, thekson se do të intervenohet shpejt për t'i sanuar problemet. A mund është me thonë që urgjensë nuk është trafiku, a mund është me thonë që urgjensë nuk është nuk janë përmirësimi i mësimit në shkollat tona. A mundesh me thonë që nuk është urgjencë mungesa e hapësirave gjelbërta. Por në orën tjetër a mundesh me thonë që nuk është urgjencë që Prishtina sot nuk është në gjendje me ofru një ekonomi ose nuk është duke zhvillu një ekonomi që i përshtatet qyteteve çfarë janë në Evropë. Pra, është duke bën një ekonomi digitale apo ende gjithçka çka po sillet është rreth ndërtimit edhe planeve për ndërtim. Pra, Prishtina duhet me qenë mjaftueshme edhe për vjetrit, edhe për profesionistët, edhe për ata që janë gjysmë moshë, por duhet jetë e gatshme për me bërë planet dhe për ata që janë të rinë apo edhe vetëm fëmijë. Deputeti i PDK-s shton se nuk pati asnjë dyshim që të hyjë garës për Prishtinën, pasi është i bindur që do të bëjë punë të mira. Sepse kam ditë që do të garoj për Prishtinë, kam ditë që është diçka që e du, edhe është diçka që mundem me bo, edhe mendoj që edhe çdo ditë më shumë kur besho Prishtinën për perspektivës së qytetarëve tani, edhe më shumë japin themi kështu vendosmëri, mashtojnë vendosmërinë se jemi të gatshëm me bo atë përmirësimin e duhur që vjen në Prishtinë edhe me këtë qytetin ato çfarë ne dëshirojmë, çfarë jo, çfarë është momentalisht. Prishtina ka pas potencial, ka potencial, ka talentin më të madh në Kosovë, është qyteti ndoshta më kreativ për mua, qyteti më kreativ në Kosovë, dhe në gjithë këtë e ka pas fatin që të ketë një qeverisje e cila nuk është aq e hapur për qytetarët e vet. Ismaili, kundër kandidat për kryetar të Prishtinës e ka përparim Ramën nga LDK, Arben Vitien nga LVV, Daud Haradinaj nga AK dhe Selim Pacollin nga AKR.